Zonja Hysi, kolegët e opozitës janë njoftuar një lloj siç jeni njoftuar ju me rendin e ditës dhe me të gjithë dokumentat e paraqitura nga kandidatët për këtë seancë dëgjimore, janë njoftuar në të njëjtën mënyrë siç jeni njoftuar edhe ju. Unë deri tani nuk kam ndonjë njoftim zyrtar, sekretar komisioni për mos paraqitjen e tyre, kështu që unë e kuptoj, po zoti Fino, që mos tri dhe unë vetëm, po këtë e thashtë për përmorë. A ju thasë një ishë ishte vërtet, po në qovë se janë luftuar dhe zvin, nëse kemi me ngut, e kemi në mërë transparente gjithë të proces, unë do të mendoja, dhe të kretarë, e kam si propozim që sekretaria e komisionit të bëjde njërë një komunikim me ta, për të marrë vesh përfundimisht, ndërkohë ne mund të bëjmë 10 minuta pushim ose 5 minuta, për të konfirmuar përfundimisht dhe njëherë tani që ne jemi gjithë mbledhur dhe pastaj mund të vazhdojmë se nuk na kushton dot gjë 5 minuta ose 10 minuta, se ku diun, mbase së më lën vetëm këtu, duhet vinë ata se duhet vinë, të dëgjojmë. Faleminderit. E kam si propozim. Zoti Fino, për propozimin kolegët e tjerë kanë atëherës sekretaria e komisionit të ligjeve të bëjë edhe herë një komunikim për kolegët e opozitës antarë të komisionit të ligjeve, besoj është e mjaftush me 15 minuta pushim, që të njoftohen, ose të paktën të na përcjellin një konfirmim zyrtar për mos paraqitjen në këtë mbledhje të rëndësishme të komisionit të ligjeve. 15 minuta pushim dhe rikthehemi përsëri. Ndërkohë, ju kërkojmë ndjesë edhe kandidatëve për prokurori janë lutur të na presin çerekore dhe sa ne të marrim një konfirmim nëpërmjet sekretarisë nga kolegët e opozitës. Faleminderit.